Situata rënd kriminale në Shkodër është rikthyer sërish në vëmendje të opinionit publik. Ekzekutimi përpara derës së shtëpisë dy vëllezërve Bilali i ra sërish këmbanës alarmit në këtë qytet. Grupet kriminale që veprojnë në Shkodër kanë një histori më shumë se 25 vjeçare, mbushur me vrasje, kërcëdime, trafik droge, prostitucion, rrëmbim të pronave të tjerë. Tu kemi të bëjmë me një rast specifik i cili është larje hesabesh. Kjo është pista kryesore me cilën ndiqet. Gjatë viteve disa prej grupeve u larguan nga skena pas vrasjes së drejtuesve të tyre. Mbjetuan grupet më të fuqishme, ato që ishin organizuar në bazë familjeje. Veprimtaria dhe mbijetesa e tyre deri më sot i dedikohet mos ndërhyrjes në territoret dhe veprimtarinë e njëri tjetrit dhe aftësisë për të mbështetur grupimet politike, herë të majta e herë të djathta, sipas rotacionit në qeverisje, vënë dukje në një shkrim të zgjeruar zëri Amerikës. Numri i të vrarëve deri tani shkon në 9, ndërsa dy persona të tjerë janë zhdukur dhe nuk dihet asgjë për ta, teksa zbulueshmëria është mjaft e ulët. Qetësia mes grupeve u përmbys në 13 janarin e vitit kaluar, pasi atentati me lëndë shpërthyese të telekomanduar në biznesmenit Lurzim Kulla. Në këtë atentat mbetën të plagosur 8 persona, mes të cilëve edhe vetë Kulla. Ngjarja u pasua nga atentatet e një pasnjëshme, kronikat vrasjeve të paralajmëruara. 13 janar 2018. Atentat kundër biznesmenit Lurzim Kulla në afërsi të tregut popullor të qytetit të Shkodrës. Qershor 2018, zhduken pa gjurmë Gzim Hysa dhe nipi i tij Agron Molla. 18 qershor, ekzekutohet me armë Mehdi Kavaja, pronari një servisi. 15 korrik, vritën në një atentat në hyrje të banesës ish polici Boran Birçana dhe Silvin Doci, bashkjetuese me të. 8 gusht 2018, vritet Fatbard Lici, kunati i Lurzim Kullës dhe vëllai Mustaf Licit. Ky i fundit, këshillar bashkiak dhe drejtuesi një partie politike me shtrirje lokale. 1 shtator 2018. Vritet biznesmeni Arjan Ferracaku teksa po kaleronte bashkë me Asmir Bilalin. Dyshohet se autorët e atentatit ngatruan shënjestrën. 14 nëntor 2018. Në tregun popullor të Rusit vritet Fatos Ferracaku, kushëriri Arjan Ferracakut. 20 mars 2019. Në fshatin Grud, vritet Nard Polia, pronari një bujtine në Theth, pjestari administratës së zonave të mbrojtura. 30 mars 2019. Vritet në derën e shtëpisë së tyre, vëllezrit Bilali. Anë kokë në njëri tjetët, në sa e të anë kokë në njëri tjetët që ta dhish ti, unë nuk ndihë absolutisht asë një tjetër, përvecë se marë frymë thellë.